Qyteti Bregdetar vijon të mbajlar koronavirusin, edhe këtë të mërkur nuk janë konfirmuar raste të reja. 42 të infektuar nga COVID-19, nga cilët 4 kanë humbur jetën dhe 38 janë shëruar. Këto janë shifrat për qytetin e Durrësit. Ndërkohë, dita e sotme ka qenë shoqëruar me lëvizje të shtuara të këmbësorve, ku i vetmi shqetësim ka qenë moti i paqëndrueshëm. Gjithnjë më pak mund të hasësh në rrugë, qytetarë të paisur me maska dhe dorëza. Prania efektive të policisë, të cilët kanë monitoruar situatën, nuk ka munguar as këtë të mërkur. Ndërkaq, Spitali Rajonal Durrës, së bashku me të gjitha institucionet e tjera përgjegjëse për shëndetin publik, vijojnë të qëndrojnë të izoluar për median, duke mos ofruar informacion të asnjë lloji. Kur e gjithë vëmendja është përqendruar te puna e bluzave të bardha, kryetari i Konfederatës së Sindikatave të Qarkut Durrës, Zial Hysa, ka denoncuar në rrjetin social Facebook një tjetër realitet. Mënyra se si po trajtohen bluzat e bardha që janë në luftë me koronavirusin është tallje me gjithë kuptimin e fjalës. Mjekët dhe infermierët që po punojnë pas një ditë pushimi, 60 orë pune në javë. Tallje se do të shpërblehen, por nuk po marrin as orët e punës mbinor. Shkruan ndër të tjera zoti Al Hysa. Ndërkohë, në një komunikim telefonik me Adranet, ai ka sqaruar se bëhet fjalë për shpërblime të vendosura për personelin mjekësor, të cilët gjenden në vijën e parë gjatë pandemisë së COVID-19. Sipas zotit Al Hysa, Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale ka ndryshuar vendimin e Këshillit të Ministrave duke bërë atë me ditë pune. Sipas saj, shoferët e ambulancave në Spitalin e Durrësit janë shpërblyer vetëm 2000 lekë për muajin mars, denoncon ai në një tjetër status në rrjetin social Facebook, duke ngritur pikpyetje jo vetëm mbi vërtetësinë e vendimeve të qeverisë, por edhe mbi fatin e fondit të përcaktuar për shpërblimin e punonjësve të shëndetësisë.